Në mbledhjen e Komitetit për Politike e Financa, sot u diskutua e përveç tjerash për planin e integritetit, planin për reintegrim të personave të riadhësuar. Për këto dy pika, opozita kërkoi të shtyhen për një seancë tjetër, por pavarësisht kësaj, kaloi për diskutim në seancë. Dhe është interes i joni që me po ato ndryshimet që kanë ndodhë, po ashtu ligjin mbi veçëvrisin lokale e thot qartë që duhet 7 ditë para mbledhjes së seancës me pas materialin, na mundemi mundemi mërzu, atëherë mos me kalu, po nëse do ndonjë antar më si propozime ekstra mi propozu në kuvend. Ligji e lejon, po jo KPF-ja. KPF-ja është shumë e qartë, s'kemi material, s'kemi... Unë nuk mundem me votu diçka cilën nuk kam pa, nuk i di që jam të votu. Drejtoria e financave së Bahate Ajeti Sadiku ka bërë propozim vendimin për kornizën afatmesme buxhetore për të cilën u diskutua edhe nga antarët e komitetit. Te planifikimi kemi zvoglim të hyra vetanake në për vite, dhe dhe vitin 2024, 2025, 2026. Dhe duke u nisur pe fakti që na zakonisht po kemi ngritje të hyra vetanake, a është kjo vetëm sa për me plëcu këto kotat bugjetore, apo... Me gjithatë ne kemi këta vand të përcaktuar nga ministria, edhe pse vazhdimisht kemi pas rritje të hyrave dhe te kalim të planit të hyrave, Por është këta vanë që është përzakun nga ministria, të shuaj me qarkurën e dytë kur na vi për bugjet të vitit 2024, apo na vije me këta vanë, apo do të na vije më i lartë. Seanca e kuvendit komunal do të mbahet nesër më 27 qershor duke filluar prej orës 10.